puna... Qatë shëves më shalabë, si mirë si kësë. Punajmi edhe shuk, jemi edhe kolegë, në punajmi edhe miqër, edhe... Në me thonë, nuk ka në esenë... Bes, më falë, së ndërpriva. Jo, më stani... Jo, të shpisim. Tash apo guxon me sha, a ke lirë menë, se je dalë në minime... Qatë shëves më shalabë, si mirë si kësë. Jo, jo, nuk, unë nuk është tjep në qemë njëre që shoj shumë. E pëse shoj të aty vla, ka pëdull? Po, kjo është se asë nuk isha në rojë më shfryja s'kushtë, po ishë net me dosta. Dhe më thonë, natë greke dhe 5 sekundit që... Një natë luanësh. Sekundit që natë greke, kundit që aty, kur në hojri greke, se e këna. Dhe hridha nuk isha një në greke. E kundit që taksirat. Po, një me, tash me folë, sincerisht, punat shomës me dosta nën, edhe shomë e njerës të ka një, është që shëkim nga këtë shprehin që e lëshën, po jo me shodë dikën, jo me rëndu edhe sene, edhe e disha që është vënë, shumë edhe nuk ka fmi të e shikua, e disha se paka shumë e ki një farë... Se ku e deshe buri jo, edhe se kini një sashtë? Unë e marë zakonisht me profesion dytë, e kom pas mja që lu sashtë ura, aty. Se kur e tërë ke e zami, i kum vetë njerës që jenë, ka pos njerës aty që e kam praktiku finë mënyrë të regullt, edhe ata e dishin sakt sa shtora, kur e thirët dreka, i kindia, jacija, këto krejt e dishin. Rosh ka qenë? Nuk e di, ata s'ka ndosh në përmenë vetë, nuk më imi përmenë. Okej. Edhe, ata ma kanë treguore në sakt kur thirët e zami, edhe unë ato e në biologjike tani sa orë jenë bu e kam këgjat zhvillume. Se më kanë kalëzu ta një shpesht që ja ku më qilu. Edhe kur e më dalë, me rrasë më kalëzëshin që tuja këtë qilu e së kështu sakë. Tash! Edhe në tu bazun që ato në disha që është mas njove sigurët. Edhe jem një farënyre me një që jem jashtë. Hajtë lotë shfryna. Edhe plus me shokë të najtë, të janisi neja, edhe shoj pak aty, ta një ata tjerë të më rëntur mas me lakë mund, njërit më lakë mën pun të kësia, është interesant puna e nësonit. Edhe ulshun ata, u bu e modhe dhe ja ku jemi. E tash apo guxon me shoh? Po, shoj në apet kapak, nuk është që shoj, po... Halo s'po mbjenë, se s'po mbojnë të vëzë. Zhët, apo më tregon cili po shoni ma shumë ka shpia, se edhe kjo më një farë emisionin të shka shonë, po dhe këmë që luatë. Po, atë bashkë ja këni e për të morë me t'i veni, po... Ju e këni njësë, a? Ju e këni njësë, po në të ju boj, ju e më higa në manje. Kështë të ju këshiri ju e. Së më tregove cili po shoni ma shumë ka shpia? Unë e më i me shokë ma shumë ka shpia. Po, a? Pse? Po, se... Të Jo ma zi, po me shokë shtë me matë, me masa, dhe në mimë, si harës me kështë. Qështë di me shonë, a? Jo, si harës sot shonë me i bëjnë shpirë, më besoj qërë në shoj. Jo ma Valiria shonë. S'kom vakë të besëfërt. Valira? Po hargjitë të në kumë pështu, besi u hinë që atë emisionë, e ka hekë të kjesë të qatë. E kom hekë të kjesë të qatë.